Po arsyeja e dytë që më mbajti në vend është pikërisht angazhimi politik, do thoja, fakti që në ngjarjet që rrodhën, sidomos në ngjarjet e viteve 2011, 2012 në mbarë botën perëndimore, le të themi, për shkak të pakënaqësisë së akumuluar, edhe unë e gjeta veten të përfshirë në to në një farë mënyre dhe kur do të përfshihesh politikisht, jo në termat politikës elektorale, po të jesh aktiv në shoqëri, bën shumë më shumë sens që këtë gjë ta bësh në vendin tënd, se sa diku në një shtet huaj. Kështu që kjo në një farë mënyre angazhimi im me Lëvizjen Bashkë, me pak fjalë, më mbajti mbërthyer në Shqipëri. Je zhgënjyer ndonjëherë kështu që kur ke ardhur, e thotë, i bëra gabim që u ktheva? Jo, s'e kam pas asnjëherë këtë ide sepse pikërisht është procesi i të qenit aktiv dhe i angazhuar për të rezistuar ndonjëherë, për të kundërshtuar një sërë padrejtësish që i bën shoqërisë, që jep kuptim në fund ditës në farë mënyre edhe kthimit tim, edhe jetës time, shumë më shumë se sa thjesht mendoj unë, profesioni i dikujt i cili mund të jetë shqiptar që punon në një vend huaj dhe që është i arrirë profesionalisht, po që nuk e ka këtë aspektin e aktivizmit social. Mendoj se është një komponente jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, si thua, e identitetit tim dhe që i jep kuptim jetës time, pra. Okej me Partinë Socialiste, po me Partinë Demokratike, s'na the një fjalë. Mendoj se Partia Demokratike është një parti e cila tashmë në një farë mënyre është po aq e korruptuar, po aq e atrofizuar së brendshmi. Ata janë në opozitë. Pse e korruptuar? Shiko, vetë lideri i tyre Sali Berisha është një person i cili mban mbi shpinë një të shkuar mjaft të errët dhe një sërë, si thua, padrejtësish dhe të këqijash që i ka bërë këtij vendi, që do duhet detyrimisht që ai të mos ishte më në politikën aktive, veçse nga pozita e tij unë e mirëkuptoj, që dua të them që fakti që u përball me drejtësinë, fakti që ju mor vula e partisë, dhe që ai gjithsesi ja doli mbanë që nëpërmjet bazës së vet elektorale ta rimerrte në dorë partinë, është e kuptueshme që ai të mos e lëshojë më derisa të ketë jetë edhe biologjike, jo më politike. Veçse kjo prania e tij, si thua, jo vetëm që e ka kapur vetë Partinë Demokratike për të mos dalë dot jashtë këtyre kontureve, po edhe mbarë politikën shqiptare, siç e thash pak më parë, pra, sepse sa më shumë delegjitimohet Rama, aq më pak konsiderohet si opsion i mundshëm Sali Berisha. Unë besoj se Sali Berisha kurrë s'ka për të qenë ndonjëherë më kryeministër i këtij vendi. Po sidoqoftë është komod në pozitën e partisë më të madhe opozitare për hir të influencave të tij, fakti që ka qenë dikur në pushtet dhe që njerëzit në një farë mënyrë ja din për nder disa. Tani më bën përshtypje që edhe në qeveri ka shumë të diplomuar jashtë. Edhe në Partinë Demokratike ka shumë të diplomuar jashtë. Edhe ju jeni diplomuar jashtë. E them edhe mes kolegësh, po edhe të ftuarit shpesh këtu, zoti Muçi, që partitë politike që u krijuan mbas vitit 1990, me të vërtetë nuk e dinin ç'ishte demokracia. Por niveli i tyre intelektual dhe atë që pas kanë bërë i bie që kanë qenë më demokrat, fjala vjen ata Fatos Nano, Ylli Bufi, Neritan Ceka, e të tjerë figura që kishin një lloj niveli intelektual dhe nuk mohohet, se sa ju të rinjtë sot. Dhe kur them ju të rinjtë, unë i bëj bashkë se tani të kesh një diplomë po themi në një universitet prestigjioz, edhe në Partinë Socialiste ka plot. Zonja Spiropali ka qenë një nga studentet ose dhe gjimnaziste nga më të mirët në Tiranë, besoj ti e di këtë, e ke këtë informacion. Apo dhe të arsimuar të tjerë, dhe në Partinë Demokratike ka plot atje të arsimuar dhe të diplomuar jashtë. Tani, si ka mundësi më ju të rinjtë jeni më pak demokrat? Si nuk është një i diplomuar jashtë i lirë? Po shiko pra, unë mendoj se nuk është thjesht çështje e të rinjve. Unë mendoj se në Lëvizjen Bashkë ne jemi një strukturë tejet demokratike, e përmenda edhe më parë që jemi ndër vite kemi traditën e vendimarrjes nëpërmjet votës, sa herë që ka, le të themi, mendime të ndryshme dhe ka shpesh mendime të ndryshme brenda nesh. Dhe mendoj se mekanizmi i votës, unë po flas për atë që deri tani dështuat me sukses. Një deputet keni Jo, nuk është dështim, po është fakti që hym në kuvend nga momenti që s'ishim në kuvend, mendoj se është sukses dhe është hap përpara. Po pavarësisht kësaj, sa i përket të rinjve, doja të thoja diçka. Që të gjithë ta që janë të rinj të diplomuar që i nënshtrohen diktatit të qoftë Edi Ramës, qoftë Sali Berishës brenda dy partive kryesore, mendoj se për ta, pavarësisht nivelit të tyre intelektual, që nuk do ta vë në diskutim, po që për ta është thjesht një zgjedhje profesionale. Pra është një lloj marrëveshje që ata bëjnë. me faktin që do t'i nënshtrohen linjës së partisë për përfitime profesionale, personale e nuk e di çka tjetër. Pra i nënshtrohen këtij rregulli të mirëpërcaktuar nga dy liderat, le të themi, të vjetër të partive, të vjetra, për qëllimet e tyre. Ndërkohë që shumëkush, po them edhe një herë, që është në lëvizjen Bashkë, ka zgjedhur të mos i nënshtrohet këtij rregulli, sepse ndoshta edhe ne fare mirë mund të ishim pozicionuar nëpër partitë e mëdha, dhe të japim model të ri, të përpiqemi që të bindim shoqërinë shqiptare që ka nevojë për një ndryshim dhe për një model tjetër, i cili nuk është, si thua, partitokraci. Ë, kemi të bëjmë me një qasje demokratike brenda partisë që më pas duhet reflektuar edhe në mënyrën se si qeveriset vendi dhe mbarë shoqëria, pra nga aspekti demokratik duhet të them. Kështu që nuk është thjesht çështje të rinjsh apo të vjetësh intelektualësh ose jo, është edhe çështje e atrofizimit që kanë pësuar partitë e vjetra politike, pra. Ju jeni i pasur? Relativisht do thoja që jam, si thua, në klasë mesme, por edhe për shkak të kontributit dhe të ardhurave të prindërve të mi, besoj se ndoshta jam edhe një çik më mirë se sa dikush që e fiton, le të themi, jetesën thjesht përmes profesionit vet. Tani edhe marksist edhe i pasur? Po, nuk ka ndonjë kontradikt. S'ka kontradikt, ë? Jo, marksizmi është një ide, pra atë që duhet të jetë shoqëria dhe nuk është thjesht çështje e marksizmit, po thashë socialdemokracisë. Ndërkohë që të ardhurat në një kontekst të caktuar social, nuk mendoj se pra qasja jonë nuk është qasja e Jezu Krishtit, që të jesh, që të duash të varfrit, siç thoshte Jezu Krishti, duhet të ecësh vetë zbathur. Në një shoqëri moderne mendoj se pavarësisht të ardhurave personale, Sa bukur. Kështu thoshte Jezu Krishti, ë? Po kështu thoshte. Të duash të varfrit, duhet të ecësh vetë zbathur. Po, sigurisht thoshte duhet të mohosh lidhjet e tua fisnore, duhet të mohosh prindërit e tu, shumë çka tjetër, do të jesh ndjekësi im, thoshte. Dhe ai sigurisht ecte vetë i pari zbathur dhe thoshte që të hyjë një i pasur në parajsë duhet është si ajo deveja që kalon te vrima e gjilpërës, kështu që. Tani, Arlind Qori në intervistë këtu ka thënë që edhe rrogën që të bën marrë deputeti paguan një kuotë një kuotë të po. majme për shifrën që thoshte ai. Ju e paguani këtë kuotën për partinë? Unë vazhdoj të ruaj, le të themi, atë pagë që merrja që kur isha pedagog. Dhe atë pagë merr këtë sot. Pjesën tjetër të pagës e kthej. Ja jep partisë. Ja jep sigurisht lëvizjes Bashkë. Mos më çmend tani. Po, tani do rroga ju si deputet është, në mos gaboj, diku 3 3 milion, 3 pikë. 3.1 2 nuk varet nga Dhe pastaj ato tjerat, benefitet e tjera jo, nafta jo, makina jo. Jo, të gjitha bashkë, pra rroga bazë mos gaboj është 2.2 milion dhe pastaj bashkë me komisionet edhe nuk e di ca të tjera dieta. Dhe ti nga këto i çon parti? Po sigurisht, sigurisht që i çojmë parti sepse Nuk të thotë ti ke ke krijuar familje, ke familje. Po, bashkëjetoj, nuk kam fëmijë ende, po gjithsesi nuk është çështja aty. Ti bashkëjetoj, po nuk të thotë bashkëjetuesja ore. U çmende ti për çaj, për çaj deputet, si të në shtëpi? Jo, sepse unë e, në radhë të parë Lëvizja Bashkë është një grupim njerëzish ku gjithsecili jep kontributin maksimal që mund të japë, edhe nga pikëpamja financiare, sipas vullnetit gjithsecilit, po ama gjithsekush jep kontributin e vet dhe përderisa është Lëvizja Bashkë ajo që mua ma dha mundësinë ta përfaqësoj në kuvend dhe me këtë përfaqësim vjen edhe një shtim i caktuar i rrogës, atëherë unë zgjedh të ruaj rrogën që merrja kur isha pedagog dhe para se sa t'i hyja kësaj pune dhe pjesën tjetër po çfarë deputeti? A jo partnerja, mund ta bësh publike partnerën tënde? Po publike është partnerja në kuptim. Nuk e di, jo, nuk e di. Po. Kush është partnerja juaj? Partnerja ime është një aktiviste e Lëvizjes Bashkë. E Lëvizjes Bashkë. Kush nga ato rrezik duhet ta kemi intervistuar unë ndonjëherë? Nuk besoj, nuk besoj. Kush si quhet bash, Flavia Osmani. Po, ndoshta unë s'e bëj dot lidhjen, po patjetër që duhet të ketë qenë në pjesën e Ndoshta, nuk e di. Je dashuruar aty me Flavën në parti? Po në parti, po. Do të pas ju paska lidhur partia domethënë. E bukur kjo, shumë e bukur, shumë e bukur kjo. Ë, na ka lidhur aktivizmi sepse jemi njohur para se sa të bëheshim parti, kështu që. Kam një pyetje tani, jemi në fund të përpara kemi zgjedhjet lokale që madje Partia Socialiste i ka ndezur motorët. Mhm. Çfarë synimesh ka Partia Lëvizja Bashkë? Ne synojmë të garojmë në sa më shumë qarqe të jetë e mundur, mundësisht në 12 qarqet kryesore, si thuash. Dhe gjithsesi ju nuk keni garuar me sa di unë në të gjitha në zgjedhjet lokale. Jo, në 2023-shin garuam vetëm në Tiranë. Po pra, tani do garoni në të gjitha. Po shpresojmë shumë që të arrijmë të ngremë struktura të fuqishme, si thuash, për t'u përfaqësuar në mënyrë dinjitoze, do thoja unë, pra në të 12 qarqet e vendit. Po. Dhe që jam i bindur që në zgjedhjet e 2027-s do do dalim me një rezultat të dinjitoz me përfaqësim qoftë në Këshilla Bashkiak. Ç'do të thotë dinjitoz? Çfarë çfarë synimi keni? Synojmë të kemi përfaqësues mundësisht në bashkiak. Në këshillat bashkiake në Sot keni ke, sa sa përfaqësues keni? Sot aktualisht kemi vetëm një përfaqësues në Tiranë. Na një keni ju, të këpusin shpirtin e një në këshill bashkiak, një në parlament. 2023-shin ne kishim vetëm 2 muaj parti. Hymë në zgjedhje dhe përfaqësuam këshillin bashkiak. Tani kemi 2 vjet parti dhe përfaqësojmë në kuvend. Kush do jetë kandidat për Tiranën? Arlindi që ishte Arlindi u vendos po te, te, te pjesëve që nuk u bën. Përmes një procesi demokratik brenda. Po që nuk u bën. Nuk që nuk u bën. Apo mbetet në fuqi ajo. Po besoj se ngelet në fuqi sepse. Ah, atëherë Arlind Qori kandidati i parë për zgjedhjet 2027-s. Dhe një herë do ta do ta ridiskutoj megjithatë fakti që ishte në Po po, po le, ma lër kështu të lër si lajm tani, as këtë nuk po, do më japësh. Arlind Qori kandidati i parë për zgjedhjet e 2027-s. Tani, kam një pyetje tjetër për ta mbyllur fare. Mm. Ë mandati juaj si deputet ti vetë nuk do kandidosh për në një bashki, se jo, jo, s'ka kuptim. Do ti do jesh në parlament. Unë do doja shumë që që Sa më parë të kishim zgjedhje të parakohshme, që të mbyllej sa më parë. Po pse u çmend Rama, thotë, çohet në mëngjes Rama, thotë meqë i djali i diplomuar në Manchester, do të tha kështu, unë po ikem. Pse pse i ka 83 vota? Sigurisht nuk i intereson, po mendoj fort që në qoftë se do kishim zgjedhje të parakohshme, Lëvizja Bashkë do të përfaqësohej në Kuvendin e Shqipërisë shumë herë më fort dhe shumë herë më mirë se sa në Po pse duhet të besojmë nëse kështu thatë edhe për 2025-ën ju? Do të bëjmë namin, do ta përmbysim, do të bëjmë këtë, do t'i heqim dy të mëdhenj. Edhe morët një deputet. Thamë që do marrim 71 mandate, domethënë ne thamë që përfaqësohemi. Jo, 71 tha i tjetër aty nga partitë e vogla, po. Po ju thatë do bëni namin thatë. Ne ne besoj se jemi në rrugën e duhur për të bindur popullin shqiptar për të bërë ndryshimin. Pastaj është në dorën e popullit nëse nami në thonjëza siç e thu ti do bëhet më herët apo më vonë. Tani dhe e fundit fare, nëse një ditë do bëheshe kryeministër, ç'a ishte ajo gjë që doje ta bëje dhe të mbetej? Atëherë, do doja shumë që të ndryshoja, le të themi, mënyrën e, e orientimit të ekonomisë shqiptare drejt një ekonomie prodhuese dhe jo thjesht të, të turizmit e të spekulimeve me ndërtime, sepse besoj se nga ky moment pastaj vijnë edhe ndikohet edhe skema e pensioneve, edhe mirëqenia e përgjithshme e vendit, rritet edhe mirëqenia e klasës së mesme dhe shtohet klasa e mesme. Dhe ndoshta gjë tjetër e rëndësishme do ishte mirë mbrojtja le të themi e duhur e të drejtave në vendin e punës. Jo vetëm të punëtorëve të krahut, por edhe të punëtorëve të mendjes. Ma bëre si fjalim, unë thash, domethënë, po e përmbledh unë, po e them çik mm -hmm. shumë në mënyrë gazetarese. Nëse ti bëhesh kryeministër, po. gjënë e parë që do bësh, do merresh me bujqësinë, domethënë të prodhohet në arë. Jo, jo. Në industrinë prodhuese e kam fjalën sidomos në industrinë e rëndë prodhuese, po edhe të të mallrave, të ushqimeve. Do do ndërtosh një kombinat? Të po patjetër, sigurisht që duhet. Çfarë kombinati? Po minimalisht duhet një rafineri nafte, përderisa Shqipëria është një vend që ka naftë. Nëse ti bëhesh kryeministër, do bësh do do ndërtosh një rafineri nafte? Ne do duhet që të shfrytëzojmë maksimalisht si shoqëri ato të mira që kemi. Këtu, këto 36 vjet sa lekë janë vjedhur këtu, do ishin bërë 100 rafineri ore po. Po mirë, mund të thoja edhe që gjë e parë që s'do vjedh. Po ama, nëse flasim për një vizion, do duhet të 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 ndryshojmë qasjen. Jo, flas që ti, në qoftë se bëhesh kryeministër, jo se është e bukur kjo. Mm -hmm. Nëse ti bëhesh kryeministër, ti do ndërtosh patjetër një rafineri rafineri nafte. Po dakord, e pranoj dhe. Jo, jo, po dakord, e thua ti, jo unë. Në, në atë që thashë unë pak më parë. E bukur kjo. Ja, po është premtimi i bukur kjo. Do të thënë, po mendoj që në qoftë se ti vë kandidaturën, vë kandidaturën për kryeministër se mm -hmm. bukur e thatë që mm -hmm. ky vend që i ka të nafta, ajo nuk është cilësi e jashtëzakonshme, po raf, rafinimi i saj mund mund të sjellin produkt padyshim me të cilët kanë punuar brezi i baballarëve baballarëve tanë me atë naftë kanë ecur. Padyshim, padyshim që po. Okej. Okay. Të falenderoj shumë dhe shpresoj që të kem dhe herë të tjera se ë diskutuam gjëra interesante. Para, para si se ishte kështu hard talk siç i thoni ju në Manchester. jo, mua më pëlqen kjo hard talk sepse shpesh dalin pika, me thënë që ndoshta ne politikanët i stërzgjasim çik, po ti i thua me një pikë dhe del thelbi. Faleminderit. Kënaqësi.